Në këtë momente do të flasim për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam në një lidhje në Skype gazetarin Robert Papa, njëherësh autori i emisionit Focus. Mirëmbrëma nga Tirana, Robert. Mirëdita nga unë. Para se të shohim të rejat më të fundit nga fushata presidenciale, dua një koment mbi takimin e Zotit Rama në Selanik. Si e pat me qënë se vjen direkt pas takimit me diasporën në New York? Vazhdon shpenzon nga parat qeveritare për fushat elektorale, uroj që të mos jetë si New York, ku u shpenzuan më shumë se 200.000 dolar, por jo nga i. Nuk e kuptoj, a i thot që e kam sigur të fitoren me votat në Shqipëri, mbas ofendimit madhor që ju ka bërë pensionistëve dhe përgjigjen që mori nga ta, vjen vërdal dhe si shpesher në çdo weekend a i është jashtë Shqipërie. Ajo rren Shqiprin. Jo, kuptoj. Mirë, kalojmë tek hetet e fushatës. Jemi dy ditë para së martës dhe ka shumë diskutime mbi sondazhe, të cilat flasin për një rezultat të ngushtë. Në cilat shtete kanë përsi dy kandidatët përkatësisht? Janë 7 shtetet e betejës. Në North Carolina, zoti Trump është 3.4% sipër, pra tejet margjit gabimit. Në Georgia është 2.5% sipër, në Arizona 6.5, në Nevada 5.5, pastaj në Wisconsin, Michigan dhe Pennsylvania është 1.5 dhe 1.8. Duket, në qoftë se zgjedhjet, sepse janë si snapshots pollet, zoti Trump kryeson. Pati një ide që në Iowa mund fitoj Kamala Harris. Unë kam studiuar në Iowa dhe e njoftë që është një shtet konservator. Në qoftë se Harris fiton Iowën, janë këmbana alarmi për zotin Trump. Personalisht, mendoj që Trump këto dy dit nuk duhet flasë. E ka situatën shumë mirë dhe nuk duhet asnjë batut, asnjë gafë që mund ta dëmtoj. Sepse në zgjedhjet e kaluara është vënë re pikërisht që disa fjalë të pamatura, si nga Mitt Romney kundër Obamës, Hillary kur ofendoi masën e votuesve republikan, gaboi në fushatën e tij zoti Trump kur u cilësua si ishull plerash Puerto Rico, por me njëherë u rikoperua mbas një gafë tjetër bërë nga presidenti Biden. Gara është shumë e ngushtë. Ajo që mua më jep besimin që zoti Trump është fitues, është pikërisht që polli në rang kombëtar nuk është më shumë se 1%. Ato shifra që unë i përmenda janë nga një poll serioz, jo amerikanësh, Atlas në Brazil, pra nuk paguhet nga amerikanët, sepse pollet që paguhen këtu dihet që anojnë nga Kamala Harris. Bill O'Reilly, i cili përsëri për Focus, thot, për këtë do vetoj Putin, Shi i Kinës, Soros, mullate Iranit, Black Lives Matters, kartelet e Meksikës, MS-13, apo fëmijët e palindur nga aborti. Me përjashtim të këtyre të fundit, përgjigja do të ishte për dikë që fiton me emrin K. Pra, media e majtë radikale dhe disa miliarder mbështesin fuqimisht Kamala Harris. Ajo që unë ndjej tek votuesi thjesht amerikan, që kanë filluar dhe New York me flamën për zotin Trump, ka një lloj entuziazmi më të madh për republikanët dhe nuk kanë rënë më në gabimin e 4 viteve më parë kur republikanët nuk votuan me mail, me post dhe përpara gara. Republikanët janë mësuar gjithmonë konservatorët tradicionalistët të votojnë ditën e votimeve. Kam frikë se nuk do të kemi shpallje të rezultatit që natën e parë, janë disa shtete që do të numërojnë votat më vonë dhe nuk dihet se si do të shkojë. Kanë nisur disa çështje gjyqësore. Ted Cruz për shembull në Texas e shikon garën ngushtë dhe ka filluar fushata e tij të thotë që ka manipulime. Natyrisht që në çdo fushatë elektorale për zgjedhje presidenciale ka pasur cheating, vjedhe po t'i them shqip, por varet se sa e madhe dhe sa ka ndikuar. Natyrisht, ajo që tregon që Kamala ka një lloj frike, ka punësuar një nga avokatët më të mëdhenj të çështjeve elektorale për të qenë të gatshëm për çdo çështje gjyqësore që do të ketë në një rezultat që nuk dihet se si do të shkojë. Kamala Harris ju është drejtuar me një letër edhe shqiptarëve të Amerikës që jetojnë aty. Sa do të ndikojë kjo? Si do të ndikojë?
Mua nuk më ka ardhur ndonjë letër. Pak të ngushtuar janë lajmet që qarkullojnë. Kamala Harris tenton të marrë çdo thrim e vote që ka, por votat e shqiptarëve, për shembull New York ku jam unë, nuk kanë ndonjë vlerë sepse është shtet blu, shtet demokrat dhe nuk ndikojmë dot. E vetmja votë që ndikon është Michigan dhe zoti Trump, po dhe Kamala Harris po synojnë votat e muslimanëve, arabëve që janë rreth 250.000 vota, herën e fundit humbur me 150.000. Nuk di se sa forcë do të kenë shqiptarët atje, por duke nisur nga 50 vjetë komunizëm, shqiptarët në mënyrë tradicionaliste më shumë e shikojnë veten me republikanët. Por personalisht them që për ne, si demokratët, si republikanët, këtë vëndi matë kanë bërë shumë për ne. Që ka shqiptarë që votojnë demokratë këtu, pa diskutim po, janë ata që shkuan në zotin Rama. Por unë mendoj që çdo votues duhet të shikoj që a jam unë më mirë sot se sa 4 vite më parë, nga ana ekonomisë dhe hapjes të kufirit, shqiptarët duhet votojnë për zotin Trump. Por duke parë një personazh negativ si Rick Dick Grinnell në stafin e tij, ka dyshime në qëndrimet me Kosovën, në qëndrimet me Ballkanin, por nuk besoj se zoti Trump do të bëjë ndonjë dëm ndaj nesh, sepse e kemi provuar 4 vjet çka bër, ndërsa për zonjën Harris nuk di asgjë. Ishte ndryshte me presidentin Biden, një figurë madhe për çështjen shqiptare, e heqim 4 vjetën si president, ku shumë shqiptarë kishin detyrim, si dhe unë, e kam intervistuar disa herë, të votonin për Biden. Me Kamala Harris nuk na lidh ndonjë gjë, ajo as ka folur ndonjëherë për çështjen shqiptare, si në Senat, as si zëvendës presidente. Jo kuptoj, as një lider evropian përveç Viktor Orban nuk ka dalë të paktën hapur në favor të asnjërit prej kandidatëve presidencial, por nuk është sekret që brenda BE-s shihet me shqetësim një rikthim i mundshëm i republikanit Donald Trump në shtëpinë e bardhë. Pse ekziston ky shqetësim? Po sepse Trump nuk do të jetë si Kamala Harris, nuk do të japë miliarda pa kufi për Ukrainën, do të detyroj vendet e NATO-s të paguajnë 2% në GDP-s. Ndryshe ju ka thënë do t'i lënë mëshirën e Putinit. Dhe Trump e bën. Synoi u orvat të dilte nga NATO në 2018, ma ka sqaruar ambasadori Bolton dhe për Focus, por ai nuk do të dalë. Europianët do të paguajnë më shumë dhe ndjen një trysni se shumë vende BE-ja, t'jemi realist, më së shumti drejtohet nga e majta. Një ardhje e të djathtës në Amerikë, një frym tradicionaliste, do të ndikonte edhe në Europë. Trump ka pasur telefonat me Orban, ka afinitet me liderët e Polonis, e Melonin besoj se shkon shumë mirë, por kur vjen në mbas zgjedhjeve, të gjithë liderët europian do të urin kokën për para Trump. Trump i përmend një rast, një telefonat me Macron, i cili kërkon të rriste taksat për tarifat për produktet amerikane. Dhe Trump i tha, Macron, do t'i bëj 100 fish tarifat për shampanjën. Vë tha, nuk mundë Makro ke dy orë ko, dhe Makro tërhoq. Me Trumpin nuk ka lojra, me Kamala Harrisin, Europa danëson, valzon lirisht. Daja ta i friksojnë ardhës së zotit Trump. Për mendimin tim, si Trump, si Kamala Harris, Amerika mbetet lojtari kryesor, por me të majtët Amerikan, ka një zbutin dhe Iranit, mos mbështetje plot me Izraelin, dhe konflikti i Ukrainës me Rusinë shikohet pa hafat. Trump ka thënë, unë e përfundoj luftën brenda një ditë, thot ai, por një ditë mbas ajo, do të ndaloj invasion, pushtimin që thot ai nga emigrantët dhe do të ul inflacionin. Janë disa miliarderë që si Mark Rubin, i cili tha që inflacioni u bë prej Trump, pa sens. Se gjoja Trump ju ka kërkuar arabëve dhe rusëve të ulin prodhimin e naftës për të kënaqur interesat e milionerëve, miliarderëve të republikanë. Nuk është kështu. Inflacionin kur iku zoti Trump ishte 1.4 dhe brenda 2-3 muajve shkoi 9.4. Sepse gjithçka filloi nga Biden, i cili në ditën e parë me urdhat ekzekutiv 20 ndaloi dhe ndëshkoi shumë industrinë e naftës. Trump i ka faktet, ka qenë 4 vjet. Nuk është fashist, nuk është nazist se si e akuzoj, nuk është mundi demokracis. 6 janarin të heqim, për të qeverisur, Trump ka qeverisur shumë mirë.
E kuptoj. Robert, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne. Kënaqësi.